përshëndetjen e mësues të, të dashur. Mirë se po takohemi në orën e historisë për klasën e 6, ku sot do të trajtojmë një sinë mësimore vendimarrja në antik. Më konkretisht do të ndalemi në vendimarrjen në Athinë, Spart dhe Romën e lashtë. Rezultatet e nxënit për ti mësimore janë: dallën veçuritë kryesore të vendimarrjes në shoqëri gjatë periudhës së antikitetit. Për të arritur këtë rezultat, ju jo, në fund të njësis mësimore do të jeni në gjindi që të përshkruani vequrit e vendimarjes në rumën e Lashtë dhe ve... përshkruani vequrit e vendimarjes në qitet shtetet greke, athin dhe spart. Para prakisht për ju kemi pregaditur një fjallë arth me disa terma të, të pa një uhur që mund të ndimon ju. Oligarki është fur me qeverisës nga një grup i vogël njerëzish, që ishin të pasur, dhe klerik, ai që kryen shërbime fetare. Vendimoria në Athin Pas një periudhe të odheqe se Athines nga mbretër të ndryshëm në shiklunë e 5 para krishtet në Athin lindi demokracia. Demokracia Athinose ishte një sistem i demokracisë drejt për drejt, në të cilën qytetarët pjesmarës votonin drejt përse drejti ligjet dhe përfacusit e tyre politikë pra rullin kresur në vend në Athin e kishin qytetarët. Organet kresure vendimarëse në Athin eshin. Asambleja e popullit, apo ndryshe e klesja, këshile i të pesjendve, ose ndryshe quhej hej bule dhe gjykatat. Asambleja popullore blidhej 20 herë në vetë aty ki ishte vend për të pak të në 6.000 pjesë marrës. Votimi bëhej duke ngritur të orën, ose në disa raste për dorishin edhe guret me njërë të ndryshëm. Të bardhet për po dhe njërë kafe për jo. Pjesë marrësit mërnin vendime për qështet të mëdha dhe të vogla, për shemëll dhe një shtetsis për jo Athinasit, zhvillimi i traktateve, diskutimi i fesë, taksave e tjerë. Të gjithë kishin të drejten e fjales. Asambleja zëtru zakonesh nga njerës që kishin mundësi, ti kushtonin më shumë ko vë politike. Këshilit e pacientve Quhi kështu pasin në të përfatsoheshin 10 fiset kryesore athinase, me nga 50 veta, të cilët zgjitheshin me shartë. Për të qimë pjese këti këshili, personi duhej të ishte bi 30 vjetë. Pjesë e këshillit mund të qendronin maksimumi 2 mandate. Detyrat e këshillit Parashihnin diskutimin dhe votimin e dekrejteve që do të parashiten në Asamblin popullore, planifikimin e agendës para një mbledhje të Asambliz dhe mbikëqyrien e drejtimit të qeveris. 50 antartë të këshillit ishin në detyr në gjithë të kohë në mënyrë që të ndihmonin kryetorin në raste urgjente. Gjykatat Gjykatat në Athinë në lashtë përbëshin nga dy nivele, magistratët, që mërë në vendime krysish për qështet e vogla dhe gjoba, dhe juria e cila përbëjnë nga minimum 501 antar. Juria mërë vendime për qështje madhure dhe pashtu me denime të rënda. vendimorja në Spartë. Forma e qeverisë së Spartës ishte oligarki me karakter të qartë u shtarak, e krijuar si pas kushtetutës të artuar nga Likrigo. Organet drejtu se vendimorse të këti qytetë shtete ishen bledhja popullet apo ndryshe quaj apela, këshil i plezve, kerusia, bikqërsit, e foret, organ i veçant ishen dy mbretërit. Bledhja e popullit ishte organi më i lartë politik ku përfacuëshin Spartanet që kishin bushur moshën 30 vjeqë dhe që kishin statusin e qytetarit me të drejta të pluta. Në të me i rëshin vendime të ndryshme për qështjet e qytetarve, qështjet ekonomike të vendit, pacen dhe luften, traktatet dhe politike në jashme në përgjësi e tjernë vendimet me rëshën në bazë të një votimi që bëhej përmes brohuritjeve. Pra, këtu ka lënë çështjet që merrnin brohuritje më shumë. Bledhja e popullit zgjithë këshillën e plagjve, e forët dhe dëmbretrit. Këshilli i plagjve ishte një këshill i përbërë nga 30 vet. Dëmbretrit dhe 28 prej tyre ishin përfaqësuesit të familjes aristokrate spartane, që ishin bi 60 vjet dhe kishin mandat të përjetshëm. Këshilli kishte funksione të shumta dhe të udhëheqës së politikave të jashtme dhe të një gjykate të lartë, ku merrte vendime për çështjet kriminale. Ajo kishte të drejtën e hedhjes së pushtit të vendimeve të Asamblesë së Popullit. Bikëshërsit apo eforet ishin 5 zyrtarë që zgjidhesh nga asambleja popullore me një mandat prej një vite. Ata kishin detyra të shumë të kontroluse në qështet legislative, gjithësore, financiare dhe ekzekutive. Dëmë bretërit që veris një spartën. Pushteti i tyre ishte i kontroluan nga eforët dhe këshili i pleqve. Përveç pushtetit shtetit ekzekutiv, në kohë lufte, njëri prej tyre kryen të detyre në komandantit u dhe tjetri me punët e shtetit, dërsa në kohën e paches kishin edhe rolin e përvacuës dhe shpirtëror, pra luanin edhe rolin e klerekeve. Vendimarja në Romë Prej themelimi dheri në fund të egzistimit të saj, Roma pati shumë dryshime në sistemin e qeverisjes dhe vendimarjesë kur u themelua Roma o dhe hiqen nga mbreti i cili merte vendimet shtetërore, drejtën të ushtrihin, gjyqin dhe botën shpirtërore. Në drejtimin në shtetit a ndimohen nga Senati dhe Asambleja Populore. Në kohën e Republikës mbretin e zëvënësonin dy konsoj, të cilët zgjitheshen nga Senati me mandat një vëqarë fuqin po e drejtimit të shtetit në këtë kohë e kishin senati dhe asambleja populore. Senati ishte institucion politik e vendimarës në Romë. A i vendoste për qështjet e tila se politikat e brendshme, për shirë financat dhe qështjet vetare, se pare duke formuluar propozime pasi ato të jenë debatuar dhe aprovuar në asamblejt populore. Politika e jashtme, vendusja e shpërndare së legjuneve, kriimi i provincave të reja dhe vendusja e kofive të tyre. Senati mërë të vendime përfundimtare pas procesit të votimit për qështje të ndryshme si qeshen e mërtimit të personave në pozita athetse, projekt ligjet, qështje të vetare e tjerë. Kër kishtë e qështje të tila për të votuar, senatorit e mërë të në propozimit 30 më herët në mënyrë që të kishin kohë të mjaftuar për të vendosur. Votimi bëj në një mënyrë të veçantë. Senatorët që dëshironin të votonin pro, vendoseshin në një pjesë të sallës, ndërsa të tjerët që ishin kundër në një pjesë tjetër. Senati emëronte edhe zyrtarë të tjerë që kishin rol në, në vendimmarrje, që ishin pretorët që merreshin me çështjet e drejtësisë, i delet që deseshin për ndërtimet publike, ujë silësit, kanalizimet, tregjet, aktivitetet sportive, furnizimin me ushqime, festat e tjerë. Kuestorët që kujdeshin për financat. Gjatë periudhës ju i tërë pushteti politik ushtarak, fetar, legislativ dhe gjithësor u përqendruan në duart e perandurit pa vërstisë se senati eksistente si institucion, a i hungbi rolin që kishten në kohën e Republikës dhe ju lan pak kompetenca, të cilat i hungbi në vazhdem. Dhe në fond të dausë rëndzënes e keni përdytyr shtepije që të shkruan një një esej në të cilën të të klasën një veqërit e vendemaris në antik, duke u bazuar në të dhëna që paracitëm në këtë njësi mesimore, dhe veçorit e vendimarjes në Kosovë në kohën e sotme. Të dashur të duke ju falenduruar për vëmendjen tuaj, ju përshëndes dhe miru të në oret e ashme.